Disa shokë dhe në studio për të vazhduar bisedën me mësafirët e parë në studio për ditën e sotme në kuadrët e emisionit 4 orë, ndërsa mësafirë në studio kemi dy të ri të cilët vinë nga një organizatë rinore e cila mirët me Me të drejtat e punëtorëve. Drejtat e punëtorëve, pikërisht në ditën e punëtorëve dhe të jetës së dinjitetshme, të them ashtu. Është mentori dhe Astriti dhe fitimi. Po, Astriti dhe fitimi, po. Nga baj. Parasysh se pita më herët mentori, e më nga tru parasysh se kemi në të mentor, haj, rizit një artikull të. Misër në studio të First Channel, dhe dje ka qenë dita ndërkombëtare për punë dhe jetë dinjitetshme. Qëfar ka qenë aktiviteti juaj këtë ditë? Po, ne si rrjetet rrive të Kosovës në kuadrat të bashkimit të sindikatat bavarore të Kosovës, kemi marrë një aktivitet lidhur me këtë ditë ndërkombëtare për punë dhe dinjitetshme, ku kemi bërë një fushatë sensibilizuese për të drejtat e punëtorëve të cilat ata i gëzojnë. Dihet se në sektorët private dhe në sektorët publike ekziston ligji i punës, mirë po nuk respektohet, sidomos në atë sektorët privat. Ne nga ky fakt jemi të shqetësuar, sidomos tek disa punëtorë të rinje që punojnë për sektore private, atyre nuk respektohet asnjë drejt e ligjit të tyre dhe ne do mundohemi që të jemi zëri i tyre në mbrojtjen e drejtave të tyre. Ky rrjet rinor kryesisht me çka mjerret? Cila është puna, aktiviteti i përditshëm jashtë kësaj që keni bërë thotë për ditën ndërkombëtare, e cila ka qenë një ditë e veçantë thotë për punë dhe jetë dinjitetshme? Në thuaj pak fillimisht një jemi ma shumë me aktivitetet në përgjësi të ti atjeti i cilë është në kuadrë të BSPK-s, nëse nuk abej. Po, kjo rrjet pra ka egzistuar me herët mirë, por nuk ka pasur shumë aktivitetet e ndryshme. Ne si e përvarsus të kësaj organizatet, së bashku me kolegun tim, kemi marrë në dorë që kjo rrjet të aktivizohet sërish dhe të bëj aktivitetet për të mirën e të rinjeve. Pra, ne kryesisht merrem me të drejtat e punëtorëve, të drejtat e punëtorëve kryesisht që janë të rinje. Dhe mundohemi që sa do pak të dalim në mbrojtjet e tyre, pasi që dihet se në sektorët privat shumë pak respektohet ligji i punës, pra nuk marrin rroga të rregullta, nuk kanë as kontrata të punës, edhe ne si të rinjet të këtij rrjeti, dëshirojmë që këto probleme të zhduken dhe të mos kenë probleme në të ardhmen. Çfarë ku jeni drejtuar orientuar deri më sa të për ta eliminuar këtë dukuri? Ne dimë se ligji i punës ekziston. Në thuaj, çfarë ka qenë dhe në thotë kërkesat e ju e cila kanë qenë dhe në cilën adres janë drejtuar? Pikës pari, kërkesat tona kanë qenë që të respektohet ligji punës, që punëtorëve që respektohet e kontrata punës. Kemi bërë kërkesa zbashkum edhe me kryetarin Haxhi Arifi, kemi bërë kërkesa edhe në Ministrinë e Punës dhe Mërqenjes Sociale dhe në institucionet më të larta për të ngritur zërin e tyre. Në thuaj se çfarë është gjendja aktuale? Keni bërë ndonjë analizë përgjithshme apo ndonjë intervistë e cila ju ka treguar më saktësisht gjendjen aktuale në një qytet apo në nivel të Kosovës? Fatkeqësisht hulumtim lidhur me këtë gjendje në Kosovë nuk ka, por dihet se gjendja në Kosovë lidhur me respektimin e punëtorëve është tejet e mirëshme dhe për këtë jemi të shqetësuar. Ne edhe për këtë, sa i përket degradimit punëtorëve të rive, ne kemi marrë edhe rrjetin e trive, e cilën po mundohëm ta funksionojmë në mënyrë që të rinë, punëtorin të rinë, ta kenë një adresë ku të adresohen për të adresuar problemet e tyre. A keni pasur dhe një herë ndo një intervjis me femijet e cilët endë në rrugës duke shi cigare, duke bërë punë të ndryshme? Po, si është gjendja aktuale, për asyri se këto është përfshi 250 milion femi në botë punojnë, dhe gjysma tjetër e tyre konsiderohen të jenë të shfrytzuar në punë. Si është gjendja aktuale në Kosovë? Po, siç e tha dhe kolegu, nuk ka pasur ende një hulumtim të saktë për numrin e sigurt të fëmijëve. Të fëmijëve, mirë po si organizon, do të duni ta keni ndonjë statistikë. Mirë po sipas një organizate të ndërkombëtare, e cila ka vepruar në Kosovë, HOMAS, ka dalur se numri i fëmijëve që janë të shfrytzuar është rreth 120. Ne si rreth i trive, duke parë parasysh se nuk ka ekzistuar asnjë hulumtim dhe nuk ekziston, ne në të ardhmen do të bëjmë një projekt të tillë, të cilat së paku të dim një numër përafërsisht se sa jetë numri i këtyre fëmijëve. Dihet që pra kjo është fakt shqetësues, pasi që fëmijët ende nuk dinë se a janë të shfrytzuar apo janë të dalur nga vullnetet të punojnë punë të rënda fizike. Pra ndonëse të shkojnë ata në shkollë, ata bën punë të rënda fizike, që e cila i bën dëm shoqërisë dhe jetës kosovare.
Sa që keni dërguar kërkes dhe ankes së bashku me Agi Arifin edhe tek Ministria Punës dhe Mirëqenje Sociale. Dhe të sa ka hasë mirë kuptim kërkesa juaj? Dhe keni marrë një përgjigje direkte apo indirekte apo s'keni marrë përgjigje? Si që duket, kërkesa ju në karon vesh të shurë për qëtët publi. Nuk kemi marrë asë një përgjigje. Mm-hmm. Pondimit e injëruar. Gjendja fëmijëve në Kosovë është të jetë rëndë. Shihen edhe fëmijë duke bënuar punë të rënda fizike. Shihen fëmijë duke shi cigare, të cilën nuk e kanë vendin ato për e kanë në shkollë. Duke kërkuar lëmosh, duke bërë gjëra të ndryshme. Të gjitha këtu Kosovës japin një imazh shumë keq, e cilën është në shtetin e tranzicion. A keni bërë ndonjë projekt për të ndihmuar këtë shoqëri? Fatkeqësisht jo, mungesa e buxhetit të bën vetë. Ndonjë projekt, po ndonjë anketë, apo ndonjë statistikë më të sakt lidhje me këtë? Jo, statistikë më të sakt, ollëm të mende në ka. Si u pritën dhe aktivitetet të cilat organizuan nga në juaj? Aktivitetet jeshën për ditën ndërkombëtare për punë dhe identitet me u pritë shumë mirë nga qytetarët. Ka pas të tilë qytetarë që dhe nuk e kanë ditë që ekziston kjo ditë ndërkombëtare për punë dhe identitoze, por ne kemi qenë disa aktivista që jemi mundur t'ja shpjegojmë dhe disa drejta tyre. Kjo ditë ndërkombëtare për punë dhe identitoze, a është edhe ditë ndërkombëtare vetëm e punës? Për punë dhe identitoze, pa do të ketë edhe punë edhe identitoze. Dhe ju mirëni vetëm me rastet e fëmijëve më shumë apo edhe me rastet e tjera? Por ne si rrjetet rive, pra nuk është neve na shqetëson në rasti i fëmijëve, mirë por ne kryesisht merrem me drejtat e ligjit të punës. Që i gëzon një punëtor sigur në vendet në përëndim. Pra dhije që për të hyrë në bashkimin e përpjamë si që pretendojnë një shteti Kosovës, sigurisht dhe të respektohet ligje punës, si pas drejtën ndërkomtare. Mirë po në Kosovë, sidomos në sektorin privat, ky ligj nuk respektohet. Andaj ne jemi të shqetësuar pikrisht për këtë gjendje. Pasi që njeri i punon dhe ai kërcënohet nga shefi i tij për shembull për të kërkuar këto drejta, ai nuk ka ku të shkojë të ankohet. Ne pra po mundohemi që ne të jemi bazë e këtij problemi, që ata të ankohen te neve, qoftë anonim ose qoftë publik dhe mos të kërcënohet nga personat private që do japin punën atyre. Por ky problem është dhe gjenda në Kosovë dhe ky është fatkeqësisht një problem shumë i madh. Keni ndonjë zyra apo keni hap ndonjë adresë, ndonjë informacion, ndonjë fletush ku njerëzit mund të drejtohen dhe po, të kërkojnë pjesat? Në atë fletush po, të njoftuar ndoshta shikuesit po, me. Në atë fletush pra që kemi shpërndar dje, aty është i emaili i Bashkimit Sindikal Rural të Kosovës, po ashtu është edhe emaila e rrjetit rinor të BSPK-s, ku të gjithë këta të rinj që janë të punësuar dhe kanë probleme me ligjin e tyre të punës, pra me drejtat e tyre që ata ekzistojnë i gëzojnë në vendin e tyre të punës, pra t'ju dalin pa dhe të në lajmërojnë neve ne bashku me kryetarin Hagi Arifi, pra do të mundohemi që sa do pak t'ju dalin me drejt atyre. Nëse s'keni diçka për fund, unë ju falenderoj shumë që ishit mësafir në emisionin katëror në First Channel. Faleminderit atë juve. Mirë se dashur, vazhdo të shumë dhe me tepër në kanalet televizive, ishim me dy aktivistë të vjetit rindur në kohatër të BSPK, së ndërsa ne do këthejemi pas pak me nën kampionin e karates Alvin Karaci.